me zhvillimet në Ballkan. Si e shihni këtë kundër përgjigje të ti? Por kryer shtetëror serb gjithmonë kur i ndodh para situatave sfiduese dhe presionit ndërkombëtar, politikisht janë shprehur me deklarata se qëndrojnë prapa orientimeve në thojgja të tyre strategjike si shtet stabil dhe janë të orientuara për ujtën e stabilitetit. Realiteti është i kundërt për faktin se Serbia aktualisht është i vetmi shtet që paraqet kërcënim të drejtë për drejtë për stabilitetin e rajonit dhe në të njëjtën kohë është dorë zgjatur e interesave ruse në Ballkan dhe zhvillimet për Ballkanin. Këtë do ta diskutojmë sigurisht edhe në vazhdimsi. Profesor, duhet të marr edhe një themi kështu përgjigje fillestare në raport me këtë deklaratë. Po bën Vučić një lloj politike, themi kështu në raport me cënimin e sigurisë në Kosovë, apo presidenti serb po merr mesazhe reale, si që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, se potencialisht rrezikimi i Kosovës do të jetë problem për të? Po, unë besoj duke e ditur edhe personalitetin e vetë Vučićit, udhëheqjen e politikave të tij mes lindjes, perëndimit, tentimi i personifikimit të një lideri të ish Jugosllavisë në kuptimin që udhëheqës një politike neutrale në një botë të ndryshimes thella globale në një kohë ku vetë Serbia është brenda zonës euroatlantike, duke parë gjithashtu personalitetin e tij teatral të udhëheqës së politikës dhe kalkulimeve të mëdha politike. Ai, unë besoj që shqetësimi i tij kryesor edhe taktizimi me një deklaratë të tillë kinse zbutse ka shi intervenimit të NATO-s në vitin 1999, ka të bëjë kryesisht me përpjekjen që ta largoj ose eventualisht që ta ndaloj aleancën ta futë Serbinë në deklaratën, sepse ky takim i Washingtonit do të përfundoj me një deklaratë përbashkët. Dhe në atë deklaratë përbashkët do të prezantohen qëndrimet zyrtare të NATO-s në lidhje me çështjen e sigurisë në bote. Rrjedhimisht Serbia me politikat e saja përbën shqetësim real, serioz në lidhje me sigurinë në rajon, mirëpo edhe gjetiu. Dhe veprimet e Vučićit në fund përbëjnë një element vendosës që Serbia të figuroj në atë deklarat, njëtë sikur se do të figuroj Rusia, Irani me siguri, Korea e Veriut, si shtetet cilat janë pjesë e një mënyrë të boshtit të së keqës. Dhe rrjedhimisht kjo është një përpjekje e Vučićit që tashmonë, sepse figurimi i Serbisë, me të drejt për mendimin tim, do të ishte që të futej si kërcnim rajonal në deklaratën përfundimtare, do të përbënte një dështim të madh politik dhe do të reflektohej pastaj edhe në politikat e armë të NATO-s kashi Serbisë. Dhe nëse situata është e tillë, zonë Igashi,